Parashikimi i motit për datën 12 gusht 2023. Këtë fundjavë do të kemi mbizotrim të kushteve të qëndrueshme atmosferike, falë masave ajrore relativisht të thata. Moti do të jetë i kthjellët deri në mesditë, më pas zhvillim dhe alternime të vranësirave mesatare deri të dendura, ndërsa gjatë natës sërisht kthjellime. Era do të fry me drejtim veri perëndim, veri lindje me shpejtësi mesatare nga 1 në 8 metër në sekondë, ndërsa në Bregdet dhe Lugina hera herës do të jetë me rrahje me shpejtësi deri në 13 metër në sekondë.